Të dashur bashkatdhetarë, jam jashtëzakonisht i lumtur që nga sot ka hyrë në fuqi ligji i ri për shtetësinë e Republikës së Kosovës. Ky ligj sjell procedura më të shpejta, më të thjeshta dhe më moderne për ju. Një nga lehtësimet kryesore është rifitimi i shtetësisë për ju bashkatdhetarët që për arsye objektive jeni detyruar të liroheni nga shtetësia e Republikës së Kosovës. Nga nëntë dokumente që kërkoheshin më parë, tani mjafton kërkesa e plotësuar nga ju, si dhe dëshmia se nuk jeni të dënuar për vepër penale me vendim të formës së prerë në shtetin ku jetoni. Për më tepër, aplikimi tashmë mund të bëhet edhe online përmes platformës e-Kosova, ndërsa afati i shqyrtimit të kërkesës shkurtohet nga 6 muaj në vetëm 30 ditë. Ne mbetemi të përkushtuar që shërbimet për qytetarët tanë t'i bëjmë më të lehta, më të shpejta dhe më afër tyre kudo që ndodhen.